Mbrëma dhe falënderit. Kjo është një duar drukitje për një program për jetën. Kështu e kemi pagëzuar. Për gjithë rrethanat, ngjarjet, njerëzit, të cilët na shënjojnë, na bën ata që jemi. Në këtë program ne përpiqemi të rrëfim të plot jetën e personazhit të ftuar, ku personazhi nuk është i zakonshëm. Me angazhimin e tij në politikë, art, kulturë dhe letra, ndikon jetën e të gjitha. Andaj, me një premtim, ne përpiqemi ta shndrojmë në një motivim për të vijuar këtë marrëdhënie me publikun që për herë të parë nënshkruhet në një kontratë. Mirë se erdhët. Boja. E të shmund të bëja unë hapje pa ty. Nëse nuk mjep frumëzimin ti, ti valzoja mua më kujtua Khaled Hosseini. Ka një shpreje shumë të bukur. Është e pa drejt, në gjanë e tjilë, por në jetë shpesher, në disa qaste, në disa momente, ndoshta edhe një dite vetme, arinë cilin ndryshim që na e përmbysër jetën e jetës. Kështu ndodhe dhe me kontratën, nga rrëfimet e panumërta, kemi dëshmuar se si çaste vendimtare, në kanë dhuruar burra shteti, filozof, shkrimtar apo artist të mdenjë, si që ka ndodhur i javën e kaluar. Sabrina Ferili, kontrat me shqiptarët. Dove firma? Tu duhet firmas. Dhe... Grazie. Faleminderit. Unë do dua ta mbyll me një thënie tuaj. Ju nuk e thatë sonte, prita ta bënit, unë do ta citoj. La salita mia è un passo alla volta e io ho ancora un bel po' di anni davanti. A Hollywood io prima o poi ci vado. Dovesse pure essere per il remake di A Spasso con Daisy o forse dopo a Gone Channel. Chi lo sa? Grazie. Faleminderit. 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 Dhe janë këto çaste jete që ne i sillim të paketuara në programin ton Kontrata. Aty ku rrëfehet në mënyrë kronologjike jeta e çdo personazhi të rëndësishëm të këtij vendi, pasionet, dashuritë, rreziqet, tradhtit, surprizat, të ëmbla apo të hidhura. Ajo që bashkon të gjithë personazhet është se pavarësisht ku jeta dhe fati i kanë hedhur, kanë ditur të shijon në mënyrën më të mirë. Siç ka bërë i ftuari i sotëm i Kontratës, për cilin GPS-it ju desh të çorientoj pak derisa gjente epiqendrën. Ndiqeni. Shkodër, Durrës, Tiranë, mandej botës cep më cep,
sepse e gjithë bota për aktorin është një skenë. Nëse do të vijojë logjikën e Shakespeare-it, do të thoja çdo burrë dhe çdo grua në një mënyrë ose në një tjetër është thjesht një aktor. Megjithatë, pavarësisht emrit të madh, roli i tij më i rëndësishëm në jetë është ai që pretendon të bëjë, të jetë vetvetja. Sepse çdo veprim ka çmimin dhe kënaqësinë, të cilat është i gatshëm ti përballoj. Zonja dhe dotrinj, sonte tek kontrata do të nënshkruaj mjeshtri i madh i skenës, artisti Miluska Bashi! Artisti, edhe vetë ndërgjigja dhe subkonsciencia ime, më thënë ndalo një sekundë dhe merë frymë. Nuk e di. Si ka mundësi? Nuk di se si ta shpjegoj, sepse ju tashmë, jo vetëm që keni kontaktu me artistë dhe artiste vërtet nivelit, jo vetëm kombëtar, bikombëtar, kjo që sa po pam javë në kaluar dhe kjo për sëritë të tani, është një fat, jo vetëm për ju, po për gjithë në artistët që kemi pasur në Shqipëri, jo vetëm si një aktore, po dhe si një model i femrës, a është mbajtur edhe si një femrë, jo është mbajtur, po dhe sot ajo rezaton një bazën e cilësive dhe hireve, hireve me të vërtetë shumë të veçanta. Por tashmë dhe ju vetë jeni një artiste. Në kam dhëndë që... Në fakt e zbuloj, ka qënë një ëndër e inja kërë kam qënë me vogër. Në kushën tuaj, në duhet për reciprocitet ju temë gjerët cilë të ashtë me ju e dini dhe janë saksionore. Zoti Gabashi, që një pauzë, sepse kur përmënd emrin tuaj, ke thënë një histori të tërë, shumë e shumë vjeqare, shumë dekadash. Një histori të artit, të skenës, të ekranit vogër e atit madhë. Leta nisim kështu, kur bërë reprezentimin tuaj, huazova Shakespeare-in e madhë. Dhe thashe, gjithë bota është një skenë, burra gra nuk janë tjetër vetëse aktorë. E vërtet, kjo botë është një skenë, e të gjithë njënë në një mënyrë ose një tjetër jemi aktorë? Po, kjo është e vërtet. Dhe mu më duket se ne asë më shumë, asë më pak, hypim në skenë për të pasqyruar jetët e njerëzve. Të thjesht, të mëdhej, s'ka rëndësi, larmim e shoqërisë. Dhe një kosisht ndolit që ata kanë patur në jetë, nuk bëjmë askullje vetëm për sërisim jetën, por duke dhënë mesajën e përmjet mesajët cilët janë të vlefshme, të dobishme dhe që thojnë, dhe sa më te për këto mesajët jenë të vlefshme, sa më te për personajët jenë realist, aqë më te për do t'i blenë shëqëris, njëriut njëherë për të gjetur vetë vetën, për gjetur modelin e asaj që është më mirë, dhe shëqëris për gjetur rrugën që i qonë drejt asaj që është më e përsosur dhe më Dakord, dakord, dakord. Dhe kështu është, misioni artit është edhe ky dhe të tjera. Po të kësa ju flisni me kaq pasion për gjithë rolet që keni bërë një jetën tuaj, se janë bërë gjithë role? Nuk e di, nuk mund të them se i kam numëruar me të antë drejten. Thot, shifrat, gjithmonë nuk janë pasqyret vërtetës, sepse në qëse do të numërojmë rolet dhe rolet në nënkuptohen me ato që ti ke arritur të realizosh, me ato me cilin të gjykon se ke qeni plot, atër e të në gjykoj që edhe për të thonë se janë me gishtat e dorës, do t'jen një të pakt. Nërsa, se sa pjesmarje ke pas, pasaj është një term tjetër për cilin do t'em që kam pasur rrët 100 pjesmarje në filma, në teatr, në kam pasur fatën të kryje dhe këte personajin të uaj, dhe më dhe në pozicionin, më falë, pozicionin të uaj të intervistuusit, apo të prezentuusit të programeve artistike, natyrisht në nivelin të uaj, në nivellet të tjera. Të qëndrojmë të kërolet. Ka ndodhur që keni apasionuar kaq shumë pas një personajë, ose të keni identifikuar kaq fort me të, se ju ka diktuar a i juve më pas, jeni shëndruar ju për e këti personajë. Sonila, kjo ndodhë gjithmonë në artistin, edhe kjo ndodhë me rolet e plëtsuara. Është e pa mundur që me ato të shkëputësh momentin që ti e premierën. Do të vazhdojnë për një periull të gjatë, bile nga ndo njëherë të ndimojnë varet nga karakteri personajëve, të ndimojnë për të gjetur rrugën, po nga ndo njëherë të jelojnë dhe të bëjnë me skinë si mas karakterit personajit, dhe duhet të gjesh vetën mas një periullet saktuar për të dhenë që
dalje se një sekond të luaj ta personazhin, për të... Ka refuzuar ndo një personazhi të dalë jashtë, e të shdashur ta zbosh për i vetë. Pa, diskutim kje. Më lërë të qepë. Pa, diskutim kje, po. Ka ndodhur, ka persekutuar dhe një personazh. O, në qofë se mund të përdore të këj term. Term, po, e përdore në mënyrë metaforike. Dhe me thënë, po, e vërteta është që po, më shfutu në në, dhe pas taj kam filluar të mendoj që, po, dalë se nuk jam këj. Dhe nuk është mirë që ti jem këj. Të të ka bashkë, shikë një pas shpinës time, është një kuti. Ne kemi pakëzuar kutia e fundit. E fundit, sepse është e fundit që hapet për para në shkrimit të kontratës e famshme. Brënda saj mund këtë gjithë shka. Mund të jetë ndë një personajji paketuar, brënda. Mund të jetë një letër, mund të jetë një fjale pa thënë, mund të jetë një premtimi mbajtur, mund të jetë e dashura e parë, zgjohet krejt papritur edhe kërkon të thotë fjalët e fundit. Gjithçka, pse më shihni me këtë? Jo, uroj të mos jetë kjo e fundit. Mos jetë fjala e fundit apo mos jetë dashura e parë? Jo, mos jetë dashura e parë. Do të thotë fjala e fundit le të jetë. Presim. Këtu ne nuk bëjmë kompromis, ajo kuti do të hapet gjithsesi, por do të hapet në fund. Ju a bëra pyetjen e identifikimit të personazhit edhe për një arsye. Meryl Streep ka një shprehje shumë të bukur. Thotë, ne si aktor nuk na kërkohet të ndryshojmë për të sjellë egzaktësisht ose për të bërë një lloj si personazhi që do të luajmë. E rëndësishme është të njohim ndryshimin tek personazhi me cilin do të luajmë dhe më pas të gjejmë veten tonë aty brenda. Çka do thotë, është një proces i gjatë kërkimor dhe unë mendoj në këtë proces të gjatë shkeni hequr ju duke ndërtuar raportin tuaj me Sokratin. E po, kjo është e vërtetë. Vetëm se, dëgjoni, ju e perifrazuat shumë bukur këtë të Meryl Streepit. Dhe më dhënë, nuk është krejtësisht e pamundur që të futesh të bësh një tjetër. Aqë sa ti merë nga të tjerët për të krijuar personazhin, aqë pa diskutim të jepë edhe nga vetvetja. Dhe do të risjedhësh në vetvete ato eksperienca që ti ke patur në këtë drejtim. Çfar raporti duhet jetë? Si mund të përkufizohet një gjë e tillë? Sonila, Sokrati është një veçantë. Unë kam patur një fat të jashtëzakonshëm që të ndeshëm me këtë libër që në procesin mësimor, domethënë që kur kam qenë student në Akademinë e Arteve. Atëherë në këtë proces apologjin e vërtetë të Sokratit. Domethënë nuk e di se kush ma ka të Kostas Varnalisit. Nuk e di se kush ma ka sugjeruar, por në detyrimin që kishim ne në vitin e 4 për të bërë nga një monolog, nga një pjesë, atëherë më mos sugjeruar këtë libër. Dhe si të gjithë absolutisht që të kanë patur fatin të alexojnë, dhe unë bëra një nga viktimat, në thojse, të mrekullis të ati libri, apo të mënyrës se se ka trajtuar Varnalisi Sokratin. Bëtë fjalë për një përshtatje nga Platoni, që është dishepulli Sokratit, por që Varnalisi ka lejuar vetes fantazira nga më të shumtat për cilë dhe elementë, cilët nuk janë historik, dhe mësë të shmërish historik. Unë dua të dëgjojmë pak këtë zë, Sokrat. Sokratisi, si për vetëm njeri nga ju këtu në salë, ti ishte njëri i ndershëm edhe i drejtë. Atëherë dhe ligji do vinte për më edhe do dhejtë qatë të parime. Dhe e fundit fare, ishë më shëpërsisti. Se mua dhe për drejtë, nuk më vjenë fare këtë që për vdesë për të rejtësishtë. Si për të omje, zdo të vinte fare këtë që për të vdesë edhe me të drejtë. E ashtë i më hamë rakëmu, se sot po i lënë kam shëndër e mjetës për shkak të falsitetit të ligjeve. Si ishtë nëmëzaj pare me onë si këtë fishe pas njësa muajve. Ma thoni u dhe pas njësa vjetëve, si pas ligjeve të atyrës. Ama, një gjë e shumë e sigur, se të gjykosh, ja që si që më të një me mua, si vazhdojmë? Të talësh. Si vazhdojmë? Një gjë? Jo, tamam, dhe të to të talësh. Nësa e vërteta e se ju, zotëri gjykatës, kishit nevoj për një viktim. Po jo që të mësoni jo, po fëmijën tuaj të bëjë njërës të ndershëm të drejtë. Jo, jo. Po që ju dhe fëmijën tuaj të kenë frikë nga demokracia. Më bëmë përshtyve diçka zotëri ka bashkë. Shpoj shpalosi më tepër. Ende për loteni, sa herë keni luajtur këtë rol? Mbi 150 herë. Kjo mund tjetë era e 74, për shumë. Po bëjë thjesht një lotari në këtë rast. Ka ndodhur ndo një herë që nuk ka quar kumtin Sokrati, por Kabashi. Pra ndo një herë jeni përleshur me njëri tjetërin dhe në atë skenë ka folur Mirush Kabashi, nuk ka folur Sokrati. Apo e kundër ta. Janë thyrë ato barierë, ato kufin darës me di Sokratit dhe Mirush Kabashit.
Tani që jemi sinqert, unë kam luajtur këtë për herë të parë në 97. Bile për para zgjedhjeve të 97, se kam qenë tendencios. Pa të menduar më përpara viteve 90 që mund të bësh një monodram. E kam përshtatur, kjo nuk është një vepër skenike. Dhe unë e përshtata. Por natyrisht ajo që është utopi, sepse në atë sistem asnjë mund të mendosh që të bëjë një protestë të tillë apo të thonë një mesazhe të tillë se i Sokratit. Domethënë ishte një gjë krejtësisht e pamundur. Në emër të ligjit të drejtës demokracisë. Flasish për demokraci në një sistem domethënë despotik gati, jo domethënë krejtësisht një marrëdhënie utopike. Utopike. Ndërsa pas ndryshimeve të 91-shit, atëherë mendova se ndoshta iku kohë. Dhe se tashmë ne do të konkretizojmë ato aspirata të cilët kishte Sokrati mall. Po për fat filloi zhgënjimi që në 92-shin, 93-shin, 94 dhe 97 pasaj që gati një depresion i mall. Shpirtëror një populli i cili gati sa zbëri një harakiri me ato ngjarje që ndodhi. Dhe atëherë u detyrova ta rishqell, po përsëri në vëmendje, për të një fjalë jo si artist, po si qytetar. Për të vënë një pasqyrë të madhe, ku secili të shikonte vetveten dhe të kuptonte përgjegjësinë që pse ky vend edhe kjo shoqëri shkoi deri në buzë të Greminës, siç e pat përcaktuar dhe Ismail Kadareja mall. Jemi në buzë të Greminës. Dhe për të mos kujtuar asnjëri që ka këto përgjegjësi, se mund të fshihet pas gjethet sfikut apo pas demagogjive, po të kuptoj që është me të gjithë dëmat, me mirësinë po dhe me shëmtinë vet, dhe natyrisht edhe me dëmet e mëlla që mund të ketë sjellur me pa përgjegjshmërinë, po edhe me pangopshmërinë e tij. Kjo ndodhi në 1997-ën. Me gjithë dyshimin tuaj se ndoshta do të ikte koha pas 90-s, ne jemi në 2014-ën. E çuditshme. Fjalët e kësaj vepre kanë po të njëjtën vlerë për raportin që kemi krijuar ne si njerëz me të drejtën, ligjin, shoqërinë, shtetin. Na ruaj të Zoti e qoftë vetëm për 2014-ën. Vetëm se edhe një gjë më se duhet theksuar. Për fat keq unë shikoj që tashmë vepra ka dhe vlera kozmopolite, domethënë ka vlera pak edhe të karakterit mbikombëtar. Gjendet vlen për njeriu. Unë kam pasur rastin ta jap në 30 aktivitete të ndryshme jashtë Shqipërisë. Unë kujtoj ju keni fituar dhe Sfinksin e art në Egjipt në 1997 dhe presa e koj keni prekur gjithë skenat. Po thuaj se gjithë skenat e botës. Po një pjesë e mirë të këtyre skenave ku kam shkuar, nuk kam treguar historinë e Shqipërisë, po mbi sepse Sokrati nuk i takon vetëm Greqisë së lashtë apo problemeve shqiptare apo ballkanike qofsh. Është universal. Është universal. Dhe për fat të keq, ato fjalë tingëllojnë shumë aktuale dhe për këtë krizë që po kalon shoqëria europiane, po shoqëria botërore për problematikat e thella, për konflikte. Kështu që jeni i dënuar Mirushka Bashi, ta merrni me vetë Sokratin. Po, jam i... Do të luani deri në ditën e fundit që do të keni frymë. Po. Që uroj të jetë edhe për shumë e shumë vite të tjera. Faleminderit. Dakor. Sokrati sot njih veten. Ani Sokrati i kthehet Mirushka Bashit, që ka 17 vjet që nuk e lë të qetë dhe i thot: "Njihe veten." Dhe ne sot do të njohim Mirushka Bashin. Rrëfimin do ta nisim kështu. Shiheni këtë foto. Mund të bëjmë një shpjegim? Patjetër. Me prezanto. Atëherë ky i vogli jam unë. Mi po jam një ditë krejtësisht e veçantë. Unë e maj mend. Jam në ditën mbas i kam qetur flokët. Si si kam qenë me flokë, shpresoj ta keni atë fotografi. Ndërsa zotëria që është në karatim, një zimuka, ai ka qenë nuni që ne i themi atij që të merr flokët. Dhe ka qenë atë ditë kur protestova, thash, nuk do të shkoj më në klasën e parë sepse i më donte të më mante si vajzë, nga që ne ishim 3 djem dhe i katërt i doli, po përsëri djalëve e donte të kishte një vajzë. Është një foto që i takon një momenti shumë të rëndësishëm në jetën e Mirushka Bashit. Një jetë e cila, nëse do të bëja një kthim pas, të paktën në brezin para jush, do të niste me Gjakovën. Sepse babai juaj, Musaj, është nga Gjakova. Për fat keq nuk e ka njohur babain e tij, Salion. Sepse në atë kohë, ju vetë jeni shprehur shkijet serbo-maleze, keni thënë? Po. E vranë. Po, e kanë vrarë. A i donte që të shpërndante librat në gjuhën Shqipe. Po, është një pandem së bashku me 10 djakovarë të tjerë. është një pandem që mund të ketë qenë ky shkaku, po që ata i kanë vrarë
shihet kjo është e vërtet, zbashkë me 10 djakovarë të tjerë. Musa e bëba juaj, duke qënë se mbeti si një amanet në familje pas zhdukje si gjyshit, pati presionin po në sensin pozitiv të fjales nga e jëma, pra gjyshja juaj, që të njëse drejtë Shqipëris. Abo jo. Mi po, do vitë drejtë Shqipëris sepse duhe plotësuar një amanet, sepse Shqipëria ishte vëndi për cilin këshin dhe njetën, edhe bëbaj ti. Dhe të shfar ndodhë? Ndodhë që ditën që do të njëse për në Shqipëri, e me gjdje është njëse unë këmbë. Ordero? Është njësur në kam. Në kam, zbashko me një shoku në ti, dhe ishem duket më i vogël. I madh ka qenë 13 vjeç, nërsa i shoku më duket ka qenë ke 11 vjeçet. Mendoni, dy fëmijë që nisen për të shkollu në gjuhën shqipe. Në Kosovë, në atë kohë kishe vetëm shkolla turke dhe sërbe. Dhe ishe një ëndër e madhe të shkolloshe në gjuhën shqipe. Ato e runin brez pas brezi me bazën e të folurës. Por nuk lejosh gjuha. Unë kam këtë. Dhe më japësh një panine me sucuk të lutem? A, shiko, arrofi. E falim dhe që. Êshtë një moment floriri. Nuk kam në të vogla, kjo më gjëndë. Do më japësh një panine me suqë? Mund të shpikoj? Ma shpikosh? Atëheret, i matë, masi, e ama, mund të bëjdo një shpikim këtu. E amja ka qenë Mirushja, gjyshja ime është quajtur Mirushe. Ju keni marrë emrin e saj. Dhe unë ka marrë emrin e saj në pa mundësi që qifti ka bashi menduia dhe mosaj të lindin një vajz dhe lindin 4 djem. Atëheret, a i donë të ta përjetëson, të ashtu si emrin e tjatit, Saliut, që i vur emrin e tjatit të ti, dhe më dhenë i matë, atë shtu donë të të përjeton të dhe të amën, Mirushen, në të tretë në dorëzu, sepse kuptoj që si ishte e aftë dhe bënd të vajzë, po ishe vetëm për djem, atëheret, nga Mirushe, unë mora, unë jam në meshkuj të rralë që i kam emrin e, parashikoj emrin e gjyshës të një femre. Dhe që fajnë dodë, babaj Musaj do të njësej atë ditë drejtë Shqipëris dhe shkon në një furë buke me një monetë floriri në dorë. Donë të të blinte vërtet një panine me suxhuk? Gjyshe sakë. Qëfar i thotë furtari? E furtari i thotë që shiko, kushton kaqë, po kjo që me jepë një është shumë e malë, nuk kam kusur t'ju këthej. Dhe i mati thotë, po në kaqë kam. Atër i thotë, hajte një herë tjetër dhe me jepë. Gjakova ka tabjate dhe njifën që gjithë me bazën për emrështë dhe këto probleme e jepë apo si jepë nuk mund të gjukonë që ndodhe. Dhe mati thot që jo, unë dhëtë mungoj për një kohë të gjatëse dhe nuk mund të thonë të që shiko se unë po shkoj për kallë e kërpjitin për shkoj në Shqipërje kërë kërë në tjetën. Atërit a i thot, kur do që të këthesh, nuk ka rëndësi, me sjellë, nuk kam mundësi të të merëm, të të shqipë, se shesh një samuni, kanë thënë, dhe atërët i matë, merë ato 2-3 bashku samunit i ka tanë, i mbledhë dhe ikën. Dhe pas taj, mbaroj shkollën, shkollë amerikane, për disa vite, u njot me dajen, kryoj familjen e ti, u martua dhe mbeti në Shqipëri. Dhe nuk e shleu, nuk e shleu... Dhe nuk e shleu do të panine me së gjuk? Kësajt panune me së gjuk. Por ama? Por ama, mas 99-ës, dhe më dhe në kuru hapën mundësit edhe kufit për përshkuar, gjeja parë që ka bëri matë, kur ka shkuar në Tjakov, ka qenë të kërkoj atë dyqan të furës, dhe të shikoj një djalë të ri dhe të thotë, more, ti e një filanin, i thotë, gjyshi im, thotë, po ka vdekur. E di, thotë, po, je i sigur që e nipi. Si nuk jam, i thotë, është i sigur. Atër i të ordno këtë gje, po ju, thotë, nuk morë gje për me. Pas 70 ditë është në dhe. Nuk morë gje për me, thotë. Këto janë parat që e kam pasë në gjyshi të në borqë dhe duat të shlujem që e kam pasë në dërgjegje ma 70 vjetës, është shumë e vërtet. Êshtë fati ti, që fati ti? Fati ti për të shkuar, për të ardhur në Shqipëri, për të ndërtuar jetën, për të nasjell në jetë Mirushka Bashin, se ndryshe si në të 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 njësë shkollën teknike bujësore, e përfundon shkëllqyëshëm, baron teknikun, bëhet elektricist, dhe kishte shok klase Hysen Çelën. Hysen Çelën. Hyseni, shoku i ngushtë. Tani, përveç shoqëris dhe Hyseni jefton të vazhdimisht në shtëpi, Musajt nuk e rije rahat dhe shihte dhe të motrën Hysenit. E shihte, e pëlqente, ishte bukur, ishte me fishme. E kështu ndodhë, lidhet me të, martohen me menduhije, me menduhije, dhe krijojnë këtë familje të bukur që shihni këtu. Po, kjo është familje njime. Abo jo. Në 4 djemë, Mosaj, Menduhia, Saliu, Kujtimi, Gzimi kjo është në mesë, edhe unë këtu në nësore. Kjo është familje. Kjo është familje juaj. Familje ka bashkë. Një familje cila do të njësë rukëtimin e saj. Filimisht, jetën së bashkë njësin bëbaj dhe mamaja në Tiranë, por zhvendosin në Kavajë.
Po. Në Kavajë sepse caktohet direkt nga shkolla teknike, caktohet si teknik elektriku në qytetin e Kavajës. Por të kujdesur për centralin elektrik. Për centralin elektrik të Kavajës. Por nuk qëndrojnë shumë gjatë aty. Qëndroj, gjithsesi, relativisht, domethënë dy vëllezërit e mi të mëdhej kanë lindur në Kavajë dhe ka qenë një fat i madh se gjatë kohës së luftës ne kemi qenë në Kavajë. Kavajsi, apo Kavaja, është një vend ideal për jabanxhit. I matë, do janë jashtë zakonisht të pritshëm, me të vërtetë, i trajtoj në mënyrë të shkëlqyeshme. Nuk e di ja këtë gjë. Jo, i matë dëshmon për këtë gjë dhe ka patur pikë të dobët, mas Gjakovës Kavajën e ka pasur pikë të dobët. Dhe pas Kavajës vendosën në Durrës? Po. Nga Durrësi në Shkodër? Nga Durrësi në Shkodër, po. Në gjanë si kur është një levizje, sepse Musaj, babaj i Zotit Kabashi, do duhet të ndishte pak edhe punën e ti kujdeser për centralet elektrik të gjdo qyteti ku shkonte dhe kërkonin shumë. Arsye vërtet e kësaj zhvendosje është një tjetër. Shohim pak të foto. Ma shpjegoni pak të foto. Këto janë dy dajat e mi. Ky në këtë krah është daj Hyseni. Pra, shoku i klasës. Shoku i klasës me cilin ndodhe dhe historia e krijimit të familjes. Dhe a jeshtë në martesën e ti të dytë, në fakt, tu ka dalës bashko me qokjen edhe me dy fmit, një djale dhe një vajzë, nërsa këtu është gjatë kohës e luftës, dhe i pari në këtë demonstrata ki bëshin gjatë kohës e luftës shlimtare, është Skender Çela, vllai vogël, familja Çelas, ka pasur 5 vajzë dhe 2 djemë. 2 vajzët ka marruar shkollën e nanës Mretmesh, dhe kanë qenë arsimtare, deri në ditët e fundit i kanë dalë pension, vetëm njëra prej tyre jeton, domethënë, e vogla kret, dhe ky ishte Skënderi, djali i fundit fare që marroi, i cili mbaroi shkollën e Vlorës, e cila ke një shkollë me ide iluministe franceze, shkolla ishte marruar në anglisht, dhe për këtë ai e pagoi me 25 vjet burg, i dënuar ti dënimisht dhe bëri 12 vjet burg. Ndërkohë që Skënderi pati fatin më tragjik. Është eliminuar në mënyrë mafioze, më besoni, nga krerët më të lartë të regjimit komunist, zbashku me një shokun e ti, Mark Toqi, vetëm se në zgjedhjet e para që u bënë në Durrës në vitin 26, populli Durrësit e propozoi dhe i dha votat më të larta, sepse ishin djemë që kishin luftuar të familjeve shumë të mira dhe të preferuar nga qytetarët të Durrësit. Po këtë nuk e pranon të regjimin cili donte të impononte kandidaturat e ti të ardhura nga komiteti këndorë. Histori të ngjashme të njohurat periudës. Por, Skënder Çela, sot e kësë ditë nuk dihet ku i ka heshtrat? Unë kam punuar rreth 20 vjet, vetëm për të zbardhur dokumentacionin nga arshiva sekrete e ish komitetit qendror, dhe për të gjetur dhe vëndin ku ata masi kanë pushkatuar. Diku në Jo, në Qafë Ploç, të po Gradesit. Dhe më thënë, i kanë pushkatuar me duart e tyre, dhe nuk dihet, në fakt, është martiri demokracisë. Por, realisht, pastaj të nesëmen, për të fshehur gjurmët, nga friga se më të zbulohen ku format ka qenë, i kanë putur në Qafë Ploç, në një trashe greke, një pat tragik me të vërtet, po jo pak do me thënës, janë historira që duhet të zbardhen, për të kuptuar të vërtetat. E sa e sa të tila të njashme. Dhe sa e sa të njashme. E ndoshta këtë do të ishte katarsis si unë mëj mirë dhe raporti unë mëj drejt me të shkuar. Edhe unë këshu i gjithë. Ende nuk i kemi mbyllur hesapet me atë periud. Janë dy njerës daja tuaj të cilët do të shënjojnë fatin e të gjithë familjes. Për këtë arsye zhvendoset në Shkodër, baba juaj. Zhvendoset në Shkodër sepse ishit persekutuar dhe me idenë që mund ishte mëj mbrojtur. Jo, dhe për një arsye tjetër, sonile të themi, sepse këto ishin të vetmit kuadro shqiptar të aftë për të marrë në dorë këto, si thua, specifikat e punëve të ndërtimit dhe këto ishin në nivellet e inxhinierit. Ku kishte nevojë Adeu? Ku kishte nevojë Adeu? Pa diskutim për të punën. Dhe Adeu kishte nevojë në Shkodër. Babai juaj nuk i shpëton. Dot, le të themi persekutimit. Si asnjë tjetër. Sepse ku ti lidhin pak gjërat, ta zbusim pak. Në 17 prill, për jetë të vitit 1948, në jetë do të vinte një voglush, i lezeqëm, simpatik, i ëmbël, si për këto. Në jetë jenë një rushi, djali i tretë i familjes, Kabashi.
mu bash në ditët e pare të lindjes tuaj, babai juaj arrestohet. Në tortura çnjerëzore. Dënohet disa vite. Jo, nuk arriti të dënohet. Nuk arriti sepse ky është fati i të gjithë teknikasit janë arrestuar dhe kanë patur një pjesë u eliminuan fare. I madh duke qenë në Shkodër dhe Shkodër duke qenë i njohur tashmë si një qytet kozmopolit, si një qytet i cili kishte mirësinë, edhe pse nuk e kishin i posaardhur ishte i madh, ato arrinin të komunikonin me kryetarin e degës dhe thonin jo e dini vetëm se filmi po ai kosovari burri mirë, por na duket me familje të mirë, e kupton ide. E thoshin nga një fjalë të mirë. Dhe Shkodra kishte nevojë, centrali elektrik ishte prapë nevojë, po flasim për vite të vështira, shumë të vështira. Mos ai del, por ato dy vite mamas tuaj, zonjës Menduhiej, duhet të rrisë vetëm me 3 djem. Në varfëri. Kanë qenë vite të tjera zakonshme, keni qenë shumë i vogël ju. Nuk e mbani mend, por sakrifica e një nëne, sakrifica e një nëne. Megjithatë ja doli, me ndihmën e njerëzve pranë, të fjalëve të mira, punës së saj që punonte edhe për pajat e vajzave të reja të asaj kohe, arriti që ti mbante 3 djem, të rezistonte, të duronte, madje të rriste mirë, edhe kur doli babai Musaj nga burgu. Kjo është e vërtetë. Ajo ka qenë qendistare, edhe në atë kohë u aktivizua si qendistare, por ka edhe një moment që nëna nëna ka pas lënë amanet. Një nga familje që ishe komshi me familjen tonë, kanë qenë hebrej. Familja Ardit, Stella Ardit, një zonjë goxha nderuar, dhe në atë kohë funksiononte që duhet i qëndronja i larkë këtyre që ishin në burg se konsideroheshin si armiq të klasës. Dhe ajo natën vonë ka shkuar tek Menduhia, tek i madh, i ka thënë zonja Menduhia, ju keni 3000, më të voglën e keni akoma në gji. Atëherë unë ju lutem shumë pranoni këto triskat apo latat e ushqimit, sepse ju s'keni se ku t'i gjeni. I nën nuk ka dashur t'ja marrë me idenë që nuk jam e zonja t'ju a kthej më mrapa dhe nuk di në do t'kej mundësi t'ju a kthej, dhe jo ka ngullë kam i ka thënë, unë regullon të regullon. Unë do t'jeme sinqert me ju për diçka. Të bashku me Andeta Radin dhe Juli Binjakun, kur e morëm historinë tuaj, nisëm nga puna sepse donim të gjenim familjen e Stelarit, dhe Stelarit nuk jeton më. Në fakt i gjetëm, kontaktuam, biseduam dhe me ta dhe donim shumë t'ju përshëndesnim. Por ka ndodhur një moment i vështirë në familjen e tyre, pikërisht në dy ditët e realizimit të programit. Atë jetonin diku në Verit, Izraelit, nuk më kujtohet mirë emri i qytetit. Në Verit, Izraelit, por ju ndodhi një problem dhe nuk mund të regjistronin dot një video mesazh që donin shumë t'ju përshëndesnin. Ne me të thënë emrin tuaj ata u treguan të gatshëm. Megjithatë, na kanë lënë një porosi, t'ju përshëndesim e t'ju themi se mbeteni miq si një herë e një kohë. Është një vlerë e rëndësishme kjo, e bashkëtesës asaj kohë dhe e njerëzve të sotëm. Me po zotë e Gabashi, letë, a t'ju thrasë Mirush në këtë pjesë të parë, se një akuma i vogël, po akuma nuk keni bërë 15 vjeç për të gjithë. Jo, falinderoj, po e emri Mirush është një emri që e shkëmë rjo, jo, falinderoj shumë për të... Tani një historia, se dhe tani më dollët shumë romantik. Pritë se ditë sa të vërteta që... Më leoni një minutë, dua jo t'ju falinderoj, po t'ju përtjafoj që zbashko me gjithë andetën, ju keni shluer një borç të familjes. Edhe me falenderoj Andetën dhe Julin, që zgjidhin çdo gjë. Edhe që më është dalën dyshe, po të kërkoni tani mund të ju asodhin. Vërtet, nuk dyshoj. Mirushi nisë, familia këthet në Durës, nisi e ta le temi që ndoshta fillojnë frynera pak më pozitive për familjen. Ju nisë një shkollën, keni shumë shok të ngusht, me styret e taku, taku, po taku nga po minister më vonë, po ne taku të thrasim. Dhe midis të tjerave, kjo djalë, çapkën, me mësime si ishit njerë? Kam qenë gjithmonë shumë mirë. Të gjithë vëllezërit kemi qenë shumë mirë me familje. Po. Kemi qenë, më falni, me mësime. Kemi pas një lloj prirje në. Ashtë. Këto, shik, rush, na mungojnë fiku, Juli, fiku në kojke. Na mungojnë. Kaj sitë. Që të dini, këto shumë mirë mund të jenë të këputura nga këtë shamaroku Mirush këto, i cili hypë të në majtë degve, në gjitej, e mërë të shegë, i hithë të poshku, i pristin vlaj dhe... Po, vlaj dhe djali tezës, Muarremi, Muarrem Kalavresh. Mirush! Mirushi! Mirush! Sonime,
A di pse, sepse unë duhet të shpjegoj këtë gjë. Unë qysha i privilegjum që i vllaj, që ishte 4 vjet më i madh se unë, së bashku me ditë djalin e tezës që ishin vershnik, pothuajse, më pranonin në shoqërinë e tyre, sepse në atë kohë diferenca moshës, kur je situatë është shumë e madhe. Dhe duke më futur shoqërinë e tyre, çfarë do lloj detyre që ngarkonin, unë ndjesha i rritur, si më thanë, që jam në këtë grup. Vetura ishte ti dërgoja, aty në lart. Jo, që ne të mos merrnim frutat e baçës son, sepse gjyqja kishte vërtet shtëpi me baçë dhe kishin fruta shumë të mira, por na bënin me sy ato të komshiut dhe do të shkonim atje për t'i marrë. Bile taku Spartak po, që ka pasur baçën e gjyqjes së tij, po pak më tutje. Dhe atje ka pasur të manë shek, si që thonë jo rush, po edhe fiq. Kua pas ke gjetur ju në më të rush, ka që të ëmbël. Ka që ëmbël ishte dhe atër. Jo, i kom shiot. I kom shiot. Më në rush i kom shiot është më ëmbël. Për rush i kom shiot. Por, shfar ndodhe, vërtet, mi rushi, këpuste shekët dhe rushin, por nuk i hante vetë. Ata poshtë i hanin, mi strecët. Mi rushi i ruante. Po, këshush. Me qëllim që ti shiste, dhe me parat që mërte mbrash, shfar bënte? Me parat që mërte mbrash, dhe shkonte, otë shikonte film, në kinema ose në ndonjë ndeshje sportive, sepse edhe ato ishin me bileta, por në mënyrë të veçantë për të parë filma ose edhe çfaqje teatrore. Megjithëse më pengonte mosha. E shikoni kur lind pasioni. Merrni një kokë. Një kokë. Provojni se është shumë i mirë. Rrofi, me siguri. Nuk është nga në qoftë se është nga baçja e komshiut është shumë i mirë. Oh, gjithmonë i baçës së komshiut. Kështu ka qenë në jetë të jetëve dhe kështu do mbetet. Përveç kësaj, pra që këtu mund të themi që nisë një lloj pasioni për kineman dhe teatrin, është edhe një moment i cili lidhet. Imaginoni një pallat në ndërtim e sipër. Në katin e katërt. Një balkon. Që ti del dhe sheh kineman verore. Në atë kinema verore, ky djalosh, që nuk hynte dot me bilet, sepse ishte ende i vogël, por gjonte nga balkoni për të ndjekur plot 19 herë këtë film. To be, that is the question. Whether it is nobler in the mind to suffer the slings and arrows of outrageous fortune, or to take arms against a sea of troubles, and by opposing end them. To die. To sleep no more. And by a sleep to say we end the heartache and the thousand natural shocks that flesh is heir to. 'Tis a consummation devoutly to be wished. To die. To sleep. Lorenz Oliver, Hamletin, 19 herë e keni parë. Unë kam bindjen e plotë edhe 900 herë të shikosh, keq se çfarë të shikosh. Dhe përta është një interpretim i jashtëzakonshëm. Mendojnë i ka dekada që aje ka luajtur, dhe unë me tanë të drejtëm e gjithë se kam parë loj loj interpretimisht të Hamleti, Hamletin batë si krye vepër, ose të themi krye roli i dramaturgjisë botërore, ndoshta në shekuj. Nderë për çdo aktor? Pa diskutim, edhe unë nuk di ndonjë të ketë mërritur mallështinë, vërtetësinë, dramacitetin dhe komunikimin e këtij gjeniu të skenës siç është Lorenzo Olivier. Këtë mund ta themi sot. Por sa vjeç ishte Mirushja sa kohë kur hipte te balkoni? Sa vjeç ishte? Kjo është vërtet. Mund të ketë qenë edhe moshat 8-9 vjeç. 8-9 vjeç. E shumta 11. Nga balkoni dhe të shohësh dhe të dashurohesh me këtë interpretim. Çfarë ju ndodhte në atë moment? Kur e dëgjoni, kur e shikoni, se përkthimi nuk e dalloni dot nga lart. Sonila, nuk jam në gjendje mallështia. Mallështia, unë nuk isha këto argumenta që po ju them sot, por ai me lojën e tij më bënte për vete. Edhe më gozhdonte, bile ndonjëherë aq sa tumja dhe ekuilibrin dhe pastaj prisin 4-4 më poshtë, ëh? Sepse ishte krete pamundur që të gjenja mundësinë për çdo natë për ta parë me bileta
edhe sido që ti servilosesh aty të personit që priste bileta, nuk më pranon një herë, dy herë, hajde më thonë të futu, po pastaj jo. Më shumë. Po jo më shumë. Monologu i Hamletit ka shënjuar edhe atë kontaktin e parë, ai më i pashpjegueshmi, po që më pas dikton në rrugtimin e jetës. Me po janë edhe disa monologje të tjerë, të një emri tjetër të rëndësishëm, të cilat kanë përbërë konturin dhe sfondin, e saj që më pas do të ishte lënda, ku ju do të gjenit edhe vetën. Dishin i pak? Oh, give me just a moment, just to sing to you, Mimi. You're mad, and my name's not Mimi. Yes, I am mad. Mimi, you funny little good for nothing, Mimi, am I the guy? Mimi, you sunny little honey of a Mimi, I may be high. Mimi, you got me sad and dreamy, you could free me if you'd see me, Mimi. You know I'd like to have a little son of a Mimi bound by Mimi. You're funny, look good for nothing, Mimi, am I the guy? Mimi, you're sunny little honey over me. Maurice Chevalier. Maurice Chevalier. Lui, Mimi, Valentin, janë disa prej titujve të këngëve që e këndon të është aktor në të njëtën kohë. Me cilin ju krijoni një raport, jesh zakonisht të rëndësishëm? Afektiv shumë, me vërtet shumë të mall, dhe adi, unë kam një problem në këtë moshës, nështë adhe të natyres ime, që emrat dhe datat i kam shumë vështirë, nështë adhe në këtë periullë të moshës që i kaloj për ti majtëmën. Por, Maurice Chevalier në majtëmën, që për parat i takon 50 vjetës, 50 e sa vjetës. Unë ditë e dishka tjetër, që njërin nga monologjit e ti, sot e kësa ditë e dini përmëndësh, dhe keni fiksuar që në momentin më të parë, kur keni parë filmin. Êshtë të vërtet? Kjo është vërtet. Ka një moment më të vërtet shumë interesant, kur ai, unë nuk e majmën subjektin e filmit, gjithë po majmën këtë moment. Ai kishë adaptuar një fëmi, të cilin e gjeti, diku. Dhe kur mas peripecive të ndryshme të filmit, prindërit e ti natural, vintja kërkojnë, ai i thot këto fjalë. Dhe gjoni, kur fëmija ka lindur, ishte jo më shumë se sa 3 kile gjysëm. Tani, ky fëmi, në moshën 5-6 vjeçare, është 15 kile, 16 kile. Por këto kile, diferencë me 16 dhe 3 gjysëm, nuk janë mish, po janë dashuri. Dhe dashuria peshon shumë letë. Mendoni se sa dashuri është dashur, unë t'i apë këti të mje, që ajtë të bëtë 16 kile. Dhe ju tani vini dhe ma kërkonit këtë ma merni, atër e të më thoni këtë ma merni jetën, dhe jo më këtë të mi. Një gjë shumë e bukur, me të përkër. Maurice Chevalier. Maurice Chevalier. Me zërin e Milushka Bashit. Letemi që janë personajët e partë, të cilët fillojnë të lënë disa gjurmë, ende të pashpjegueshme, ende ju nuk keni përftuar koshiencën për ato që do tjetë angazhimi juaj rëndësishëm në jetë. Sepse, pavarësisht dashurisë për artin, që po linte, ju vjen të mbeteshit një shpirt çapkën, organizatori aktiviteteve jashkollore, i ekskursioneve, madje, se më tha që keni qenë zënës i mirë, unë dita këtë tjetërën, jam informuar mirë sot, jam informuar për disa detaje, ma di janë nga të detaje, zotë i Gabashi, që ma di Mirush, që të formojnë, duart për para, duart për para, për para, këthe e më shputën, këthe e shputën, 20 herë do t'i bjetur e duartë, numëroni pak, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, Tani, këtë vizore, Shiuli Blinjaku e ka gjithur kaq të holdhë dhe elegante, imaginojni të trash, dhe jo në dorën time, por në dorën e një mësuesi, i cili 20 herë i bie shputës dorës së Mirushit, sepse kishte bërë një gabim shumë të madh. Dhe ajo ngjarje ka mbetur në mendjen tuaj sot e kësaj dite. Po jo vetëm timin. Po të të gjithë bashkënësënësëve të mi të klasës e 6 në Mëzgabom, apo të 7 të shkollës dhe të korriku, dhe ata që po në ndjekën e përmjet ekranit e kujtojnë me të vërtet një nga këto ndollite, po që ka qenë pak sa më dramatike, si që përmëndet dhe ju, sepse në pushimet në ditën e jetë, orën e 3 dhe të 4 të mësimit, ne kishim fizikë dhe matematikë, dy lëndët më të vështira, dhe një dite u paqim, nuk ishim të përgatitur aq mirë, një nga këto mësuesit e dy lëndëve donë të të bëndë dhe provim, atërit mendojmë të bojkotojmë të dy orë, me pa përgjithshmëri më të madhe dhe të moshës,
Natyrisht, unë isha më kryesorin e këtë bekë, po jo për arsyen time, po për arsyen të bashkëngjarësve të mi, të shokëve të mi, dhe dolem, bëm një shëtitje diku nga bregu i detit, ande nga Cyrilat, që i themi, dhe pastaj pat këtë farë, u këthe morën e 56 për të vazhduar shkollën, pa kuptuar se që kishim bërë, sepse kjo ishe një demonstrimi gjithë klasës, po këte nuk mund të na i falte do të drejtori i shkollës, që për jertë vërtetës kishe një depoles shumë të male për mu, më donë të shumë, po ishe naty rigorose, dhe shkolla kishe disiplin, për jertë vërtetës nështë shumë të tepër se sa sot. Dhe atërit, aj kërkoj, duke ditur që unë isha më qapkane ose me jetëri, kërkoj që unë të thonja ku që kisha organizuar. Rego shokot, të ndryshe. Po, po që të thonja në që e kam organizuar unë, nuk shkonte. Atërit prishin që të thonin ata. Atërit aj filloj me mua që të merte masën e partë që të dyteron të dhe ato të thonin që jam unë kërkoj. Lasa vetëm qante të kun hanja këto. Sa të dishin e nduar këtë. Këte e dhe këte e dhe këtë tjetërën. Mje pa asë një nuk foli, u kryua një moment me të vërtet solidariteti shumë i bukur, dhe profesor Malo, i cili mua vërtet më donë të shumë, dhe unë e kujtojnë me shumë nostalgji, se që edhe mësus për dhe një pedagog vërtet i shkëllqyshëm, a i në dënoj për të ndenjur deri nga ora 4, 5, atje dhe ne ndam bukën që na kishen betur, e i sori të tjela... Me gjitha të frikën më të madhe, Mirushka Bashi kishet e të babaj, Musaj, vetëm baba Musaj, Musta Mertedesh, sepse po flasim për karakterin e Gjakovarit dhe disiplinën e Fulcit. Ne keme dhe baca nuk mund t'i konceptonte. Nuk tolerante të këtë. Nuk i konceptonte. Nuk tolerante që këmi streci këtu, të bënd të këtë sjellë. Shosh e vërtet. Po përbëm një disa nga shokët tuaj të fëmjërisë, edhe të shkollës, edhe të këture viteve të thuprave, edhe të shekve, edhe të molve, edhe të darëve. Vetëm sonja sapo ju paralemrova që të kemërat jam pak sapo, disa prej shokve dhe shokjeve që kanë qenë të saqë moshë, unë i kujtoj, të 7 vjeqares, për kemër, njeri me kanë pasluajtur duqe. Duqe? Po, edhe mësusi letërsis, Ramadan, profesor Ramadan Kalasi, e tonë të il nostro duqe në tabel, sepse ishte që nuk e duqe. Ka qenë jeta 4, Sofika Grabovari, imbaj mëndë, pasaj në gjimnasë, pasaj kam pasur Nashon, Bebegovin, kam pasur Avni Hoxhën, në universitetet të tjerë. Memoria, gogja mirë, kujtesa, por... Po këta e në shok të shpirtit e zemrës. Mirush, jemi endet e këmirushi. Shusht jeta, mishtë vinë, ikin, në zhenë të rritë. Sa ikin një herë mirë, të tjerë i këthehen, dikujt i kërkon falje, dikujt të kërkon falje, vjen një moment ku më mirë të lëndohesh nga të vërtetat që të thonë sy, se sa të ndjesh komoditetin e një gënjeshtre. Të kërë një mikë. Vërtet. Si dhe dhe mund të keni bërkeqë. Basë. E si keni kërkuar asë njërë falja. Vërtet. Më vjen mirë që i mipe të rase, sinqerisht. Do me thënë pas ka një mikë që i keni bërkeqë dhe si keni kërkuar falja. Jo, nuk jam koshient. Nuk jemi koshien. Jo, nuk jemi koshien. Do t'ju bëju në koshien direkt, sepse në studio do t'vi aji, Bajram Veliut. Ec, Lomi, ec. Ajde, Lomi, ajde. Mirë se erdhëm. Zoti Bajram, ju lutëm, ullëni. Ullëni, Mirush. Ja mirë se në erdhe. Patë të drejtë, të ka rënë në qafë dhe nuk të ka kërkuar falje, është e vërtet? Po. E? Po. Loma thuj. Loma. Je përmët. Kur disë që në jo aty ke shpia, je përmët, ke bërët. Ke tuja të? Duart para. Prafë ke vjerë? Lomi, me të vërtetë? Po. Po dhe unë kam pas përmët. Aty ma bëjshim me sy pëjme të uja? Po dhe të rishin gjithmonë e të ndekë, nuk u vilëshin e hektat një dhe u vilëshin. Që të dërisht. Mirush, me prezenton pak shokun. Jo për gjo. Po ti e ke pas shpim pa qeraqi, unë e kishe me qeraqi. Me qeraqi, kështu ka tjene dhe po përme rishin e dishe. Nuk kontrolloj do të grafiku. Nuk kontrolloj do të. Edhe ke shpia jote, sa do që të merë se prap të pronte. Po, të pronte, se merë shen gjithë, shtot e zote. Pa kjo është, kërësori. Atëret me lejo të prezentoj me Bajram Veliun. Që është? Nami është ish shoku imi klasës, po dhe ish shoku imi lagjes. Shpia tona i kanë datë 30 metra, po 20 metra largë. Dhe ne kemi qenë shumë shok, në vitin e parë në gjimnasë kemi qenë një bangë. Lomi ka qenë shumë i prirë në gjithmonë për qenë njëri praktikë. Nuk ishte shumë i anës teorike për të nejte për të parë mësimet, se sa për të parë një ekonomie të vogël shpijake, që Lomi ka qenë pula
këto pemët, diçka tjetër që ishte, po në mënyrë të veçantë, edhe pulluma. Loma dhe një tufme. Dhe atje tek ka qenë shkolla jonë, shkolla në Kospiro, në ansorët të saj ka qenë një molli silos. Dhe ne kishim penxheret e klasës te nga mullini, dhe profesori i historisë, Demiri. Sul Demiri, një personalitet me të vërtet, i vend të rejki, lomi gjatë gjithë kohës, nuk rrinë të shikonte të nga ajë opo nga banë, por shikonte të nga penxheri a këte nga ana mullinit. Dhe ku ishte gjithë sekreti, sepse lomi shikonte në përmjet penxheres, kur furnizosh me grun mullini, por të shku dhe për të marrë, me thonë, pal, të dalë pak për jasa dhe shkonte me të grun. Një dorë brojë. Grun për pullat, për to, pullumat, edhe për ekonomin e vogël shpijane. Ky është lomi, po mirushi, si ishte. Sa ndryshon ai mirush që njohim ne nga mirushi që keni njohur ju? Ti që unë do të dalë qik në retrospektiv, i adi mirushit gjetra me Gjamusaj, ose Baca Musaj, si që i thoshin to, ishe mërru shkollën e Fulcit. Pa, pa. Edhe ishe dhe i praktik, si që ishe dhe unë. Edhe ku shkoshim aty ke Baca Mirushit, a i ma tepëm qute si djallë mu, si sa mirushin, se kjo si shë praktik. Kjo që gjithë edhe punët e pullave dhe të pemve atë i bojë të bashkë. I zhjithë e lomi. Kjo është e lomi. Si ka rezistuar? Mirushin me njofë shumë. Kemi qenë shok kase, shok lagje, jemi rritë bashkë. E keni ruajtur misi në vite? Edhe kur mirushin bëjë famshën? Pa më që se edhe në ndau në kahet të ndryshme, por misin, e kemi ruajt edhe sot e kësaj ditë. Kush e ka meritën për këtë gjatë? Cili është sekreti një misi e ka ishtë gjatë? Është sinceriteti. E kemi dash njëni tjetën pa hile, pa shu, pa gjelozina, pa gjonë. Dhe fama nuk e ndryshoj Mirushi, në? Beti i Mirushi që ti mbanë mund. Mirushi pati fatin që lujtën një skend vogël dhe u bojnë mëtë, kusë unë e pata fatin që lujtën me një skend mëtë, po edhe unë u bojnë në dikush. Në fakt, imaginonit në atë kohë që Mirushi do të bëjë një ditë aktori i madhë, artisti i madhë? Në fakt, premisët i ka pasë, se gjithmonë, sa më rrëdhe ajo 25 minutë që i mësimit, Mirushi dretë ke tabela, aty ke katedra e mësusit aty, fillohet një gjas letë dhe kanget italiane, Domenico Mërdunis, Lazzarelli, dhe gjithë klasë fillon të... Edhe këngëtar, dhe të tjera. Nga këngëtar, jo. I apasionum asë muzikës, letë themi. I apasionum. Edhe shpirtin arktimit, i asilë të gjithë shokve pak e ka pak. Por, nuk është vedhëm ke... Mirushi ka qenë njëri, këshu i gjithë anë që ndërë, në ishe dhe praktik, edhe i shëgjënit, edhe i sportit. Defekte, duam vetëm defekte, nuk duam lavdrime. Në më të në thatë që nuk ishte praktik. Defekt tjetër të Mirush Kabashit. Një gjithë që nuk ju pëlqente. Një gjithë që ju bezit. Defekt tjetër vetëm që ju martu i mos. Që ka qenë shumë që ti. Shfar ka qenë? Shfar ka qenë? Ka qenë që që flik. Ka qenë që flik. Që turqe, që i dhënë turqe. I pëlqente e bukura, në tërsi, natyra, jetë, qieli. Në të ka defektin që ju martu i mos. I duruar, i fituar, i dhënë. Në rrasën tim po. Zoti Velio, o një falenderoj që ishtë në këtë studio, jo vetëm si një surprizë për Zotin Kabashi, por edhe për të kuptuar nga pak, ne kemi sot artistin e madhë, por që ka qenë miku i rëndësishëm i voglis tuaj. Dhe kështu thonë për miqët, pavarësisht se na njohin të gjitha defektet, janë miq pikrisht sepse na duan pavarësisht. Uroj të mbetet kjo miqësi, për sa të keni... Faleminderit. Po tjetër, do të thuash defektet e Lomit në asnjë mënyrë, Lomit vetëm lavdrime. Jo, nuk do të them defektet, por duhet të them një karakteristikë të familjes Veliosh. Një familje jashtëzakonisht e nderuar dhe respektuar në Durrës, një familje me rrënjë në Durrës, e cila dhe ajo ka patur goxha probleme për të vetmin defekt, le të themi në thojsa, sepse ka qenë një familje e pasur. Dhe si t'il ka vujtën një persekucion gjatë, dhe nuk e është dhenë ajo, dhe tani ato mas ndryshimeve demokratike, atërit kanë pasur mundësin që edhe dy vlejzërit edhe motërat, të marrin atë që i takonte, sigurisht jetë gjitha për një pjesë atyre. Muam vjen mirë që shpirtin e keni ruajtur pavarësisht. Pa diskutim, e kemi dashur shumë, sepse Lami përveç që ka qenë natyra praktike, po ka qenë djali guximshëm dhe djali me karakter dhe djali me të banë, gjë që i të regonet dhe nga pesha ti dhe nga përmasat. Ndryshe si do të reziston dhe kjo misi, ndërko që ne do të vijem dhe pak të trektu, jashtë kamerave, të flasim për defektet e Mirush Kabashit, publicitet, për të rikëtyre sërish të kontrata.